thonë ndonjëherë. Ka dy tipologji. Tani ka dy tipologji. Tipologjia e parë e grupeve kriminale është që vendosin të bëjnë një vrasje dhe gjejnë në moment, ose një javë përpara, ditë përpara, një makinë dhe thjesht presin momentin që të godasin dhe pastaj ta ndjekin. Ose tipologjia e dytë e grupeve më të organizuara është që mbajnë parking. Parking. Me makina të tilla, siç ka kapur policia në disa raste edhe në zonën e Tiranës. Po. Zona Laçit. Po makinat në zonën e Laçit, zonën e Lezhës kemi pasur parkinge të makinave. Që fushkruaja. Mundet ose jo edhe t'ju dëmtojnë shasi, numrat përkatës, ose t'ju ndryshojnë ngjyrën. Etj, targat po ashtu që di. Në rastin e Shkodës ndërbashkë nuk e kishin modifikuar dorë shasin, prandaj edhe u gjen. Edhe së fundi sprite nga Kina, që ti e bën me sprite targën dhe radari se kap fare. Se kap fare radari. Nuk e kap fare, i bën kundër dritë. Kundër dritë radarit? Radarit. Pra nuk e fshe targën, po thjesht. Jo, kemi pasur dhe raste të tjera që këtë e bëjnë edhe të xhami. Me sprite. Po ajo është një gjë komplet tjetër. Pra këta po mësojnë, këta janë në shkollë, këta po rriten. Pra siç kërkohet nevoja që e tha dhe kolegu im për teknologjinë që duhet të posedoj policia e shtetit, presim Smart City në zbatimin, implementimin e projektit, po që duhet bëhet urgjent, edhe prisim më përpara, monitorimin e akseve kombëtare, se ne kemi pasur raste që ti ke vrarë në Lesh dhe ke ardhur në Fushkuri, ke djegur makinën, askush të ka kapur. Askush ta ka identifikuar targën. Në fakt ai është një aks, e do ta pyes kryekomisarin. Nuk kemi kamera biometrike. Që ti ke frikë në shumë shtete, personat kërkim kanë frikë të dalin në një shesh, se me njëherë del flamuri kuq në kompjuter. Që ky është në kërkim të del me njëherë nga biometrike, e llogarit me njëherë me algoritëm kompjuteri. Pra kemi shumë nevoja të mëdha për rritjen edhe investimin teknologjik. Po flasim në kushtet aktuale, që këta janë një hap përpara dhe kanë kundër masa. Për sa është e mundur që mos kapen, dhe keni parasysh, ky është një vit jo i mirë për policinë e shtetit. Ka nisur jo i mirë, sepse këto atentate që kanë ndodhur, janë 5-6 me Malia, Tirana, etj. Vlora, po ashtu që nisi fillimi i vitit me sniper, janë pas zbuluar. Që do të thotë që ne kemi nevojë urgjente për fuqizimin e aspekteve teknologjike të grupeve të hetimore. Sepse edhe ato të vëzhgimit, për parandalim, po edhe vëzhgimi, kur më pas ti e këthen dhe fillon dhe merë prova ose indice ose informacion. Sepse ne me këta deri tani, kështu si që ka po veprojnë këta me kaq shumë perfekcion të lartë, ne kemi luftë në humbur me këto mjete që kemi përdorim. Bashkëpunimi me shtetasit është i çike atrofizuar, se ata janë dhe të friksuar. Zduan të përzihen etj. Pra ka shumë historira të tilla që janë sfiduese për policinë e shtetit. Le të shikojmë në vijim, sepse mendohet të ketë një plan të madh edhe të riorganizimit policisë kriminale, më ka ardhur një kur e kam dëgjuar. Dhe e shoh që po. Jam në brendësi për çdo gjë. Të reorganizimit, i cili do ta bëjmë më efektive të organizatë. Po flas organizatën e policisë kriminale, e cila do të jetë një departament drejtori më vete, e ndarë me qarqe të organizuara, që të jetë më aktive dhe më reaguese dhe më fort nga pikpamja teknologjike dhe ka fond. Ka fond, realisht ka fond për këtë, madje po kërkohet edhe fond nga ato të sekuestruarat e SPAK-ut, që i kemi në numra bankare të caktuar. Për të vënë në shërbim policisë kriminale. Deri këtu pra ka arritur diskutimi për këtë çështje. Okej. Pra kryekomisar, para se të shkojmë në reklama, krimi po rritet, tha Karamuço, apo rritet dhe policia? Siç jeni edhe të informuar që policia është në një kuadër të, domethënë, po riorganizimi, ristrukturimi. U zgjodhën drejtorët e qarqeve, po zgjodhën edhe shefat e komisariatëve. Është çështje emrash, kryekomisar, pra çështje rotacioni, një që ikën nga një qark, shkon në një qark tjetër, apo ka nevojë për diçka më shumë këtu? Një vullnet më të madh. Mase shikohet si nevojshme që kanë nevojë për ndryshim, edhe emrash, mase edhe. Dhe kështu që besojmë që edhe pak mbështetje nga ana financiare, për sidomos për mjetet e patrullës përgjithshme që janë në qytet, pra që mulojnë. I keni të nevojshme, pra ju duan. Janë të nevojshme sepse ne kemi mjete, do të thonë aq sa kemi, se nuk kemi mjete siç kanë policitë evropiane ose siç kanë kemi aq mjete sa sjemi siç kemi qen, por patjetër ka nevojë për kemi akoma nevojë për ka nevojë për më shumë mekanizëm prat për mjete të edhe për limite të tjera që janë probleme teknike që besoj që do zgjidhen.
që patrullat lëvizin më shumë. Sa po kaloj buxheti, nuk di nëse i ka shtuar. Me 45 vota buxheti të 25-ës, se di. Është të hiqet limiti i kilometrazhit të makinave të policisë së shtetit, një kontratë gabuar pa sens dhe pa kuptuar çfarë roli kanë efektivat në terren. E dyta, të shfuqizohet një urdhër shumë absurd për pozicionimin stacionar të forcave shqiponja. Sepse i mbajnë, Shqiponja dhe patrullat. Pra, sipas këtij urdhri duhet që kriminalit shkojë policia dhe jo policia shkojë kriminali. Okay. Pse? Sepse ta qarkullojnë edhe paragjykoheshin që mund të bëjnë dhe kilometra të tepërta, mbyllin punë private etj. Vëri GPS-ti. Vëri GPS makina. E ka Kosova policia e Kosovës. Vëri GPS e shikoi trajektoret ku shkojnë. Brenda zonës që ti ke përcaktuar kontrollin dhe patrullimin, vaje GPS. Pra, këto janë teknologjitë. Shikoni, mos mendoni në satelitore të mëdha për teknologji. Këto gjëra të fare të thjeshta dhe nuk janë më shumë para këto. Dhe ti e mban nën kontroll, por mbi të gjitha rroga. Aty fillon e gjithë, pra kur do flasim policinë e shtetit, pa përmendur pagën, të tjerat pastaj janë gjëra dytësore për mua. E di pse po sepse u premtua këtë vit do ishte një ngritje rroge historike. Dhe u bë qesharak. Okej. Okay. Mirë, shkojmë në një hapësirë publicitare, në pjesën e dytë rikthehemi me ngjarjen e vrasjes së 14 vjeçarit, një adoleshenti dje në Tiranë, në një nga gjimnazet e Tiranës, Fanoli, një ngjarje që na tronditi të gjithëve, e diskutojmë pas reklamave.